Zoti Berisha, humbje e zgjedhjeve që Partia Demokratike psoi në zgjedhjet e 6 marsit, solli një tjetër krizë, po këtë herë brenda kampit Bashës. Shumë deputetë, siç ju tashmë e dini, kanë kërkuar dorëheqjen atij, ndërkohë që janë shtuar zërat që kërkojnë largimin e zotit Basha, po ky fundit në fakt nuk ka dhënë asnjë sinjal se do të ketë hapa pas, do të tërhiqet. Në këto kushte, cili është mekanizmi që do të përdoret, duke qenë se ju folët në emër të Partisë Demokratike, cili është mekanizmi që do të përdoret për ta hequr zotin Basha nga karriga e kryetarit dhe për ta marrë në dorë dikush tjetër, ju apo Komisioni i Rithemelimit, apo edhe një hapje gare? Po e filloj nga fundi, gara është e hapur. Partia Demokratike është një proces të reformimit të saj të plot dhe total. Rikthimit në të gjitha nivelet e vendimarrjes saj të votës së lirë. Në këtë kontekst, cili do, që është i gatshëm të kontriboj në këtë proces dhe ka besim tek vota e lirë, është plotësisht i mirëpritur. Tani, në më pyet mua, a jep dorëheqjen Lulzim Brava, unë mund them që aja është një peng që nuk e ka ndorë vetën e ti, por keq përdore dhe keq frytëzohet, gjerë në fund sa të mos mbetet asgjë tek ajë.